Mirdita și Just Nderuar. Në emisionin psikologjik me temën dëshprimi i momentit, do spjegojmë se si ta përballojmë. Që atëherë kur edhe unë u përballa me mundësinë që mund të humbja në mënyrë të pakthyeshme burrin tim, aventura me piktorin më dukej diçka që nuk duhej ta kisha bërë. Piktori ishte një dritë e papritur që më verboj, por nuk doja ta vë në dëshim martesën time për shkak të saj. Pyetja veten pse e bëra këtë? A ka rënd edhe martesa ime në monotoni që po kalonim të gjithë miqtë e mi? Unë kur nuk do ta rifreskoj martesën time në këtë mënyrë? Qortova veten. Pastaj e përlotur i premtova burrit se nuk do ta shikoj më piktorin, e aq më pak ta takoja. Shpresoja se dashuria jon do ishte më e fortë, se ai do të mund të më falte. Nuk doja të të zëroj, por ai ishte më i fortë se unë. Bëra një budalalek, u sola si e pa menqur, por ti je dashuria ime e vetme, i premtova. Mund të më harosh mua, ju luta unë. Atëherë, pse e bëre? A jeni në dijeni të asaj që keni bërë? A kuptoni diçka? Burri nuk mund të pranonte atë që i ndodhi ose të kalonte lehtë mbi gjithçka që unë i bëra. Nuk e di, nuk po mendoja në atë moment. Isha dëshpruar sepse kuptoa që akti im mund të kishte pasoja për ne të dy. Vetëm tani u bë e qartë për mua se burri mund të largohej pavarësisht nga të gjitha vitet e bukura së bashku. Të nesër me shkova përsëri te piktori, duke dashur ti thoja se asgjë nuk duhej të ndodhte me mes nesh të dyve, se asgjë doja ta takoja më. Ai u përpoq në çdo mënyrë të më largonte nga vendimi im, t'i kthehesh atij ta lëja burrin. Ai më tha se dashura jon ishte vërtet, dhe se me burrin ishte thjesht një kujtim i kahershëm. Më nënkatroj sepse zebra më rrihte fort sërisht. Atëherë e kuptova se duhet të arrij një marrëveshje me veten time, ose piktorin ose burrin. Mbi të gjitha, në moshën 40 vjeçare nuk ishte koha të mendoja diçka të tillë. Duhet të jem mend qendje të dalloj dashurinë nga pasioni dhe tërheqja e momentit. Piktori nuk më lejoj të flisja për lidhjen tonë të shkurtër, vetëm si tërheqje fizike, por përsëriste me këmgullje, se jeta e ti nuk do të kishte më kuptim pa mua. Ishte e vështirë për mua ta linja, të kthehesha dhe të largohesha duke ditur se nuk do ta shihja më. E bëra gjithsesi, sepse ishte gjëja më e zgjuar për të gjithë ne. Piktori nuk u pajtua me kaq lehtë. Të nesërme në mbrëmje ai i ra zilës së derës. Burri hapi derën dhe unë dëgjova biseden e tyre, të pakëndshme, nga kuzhina. Piktori në asnjë mënyrë nuk donte të pranonte ndarjen dhe erdhi të më merrte. Ai fajsoi burrin se nuk mund ta mbante gruan e tij dhe burri i tha se po shkatronte martesat e të tjerëve, sepse nuk ishte në gjendje të krijonte një jetë të tijet. Piktori donte të futej me forcë në shtëpi që të më shihte, por burri nuk e la. Ata filluan të debatonin shumë dhe unë pyesja veten nëse do të ndodhte një zënk.
dhe unë bëra, nuk bëra asgjë, asnjë lëvizje. Qëndrova në kuzhinë e ndarmes ndjenjave që kisha për të dy. Piktori nuk donte të largohej, kështu që burri i zemëruar më tha, ja vendos ti dhe le të jetë përgjithmonë, ose ai, ose unë. Nuk mundesha të vendosja. Në vend që ti thoja ndonjërit prej tyre, unë qava dhe vrapova drejt dhomës gjumit. Unë bylla ushtriva në shtrat dhe mendova më për pasojat e veprimit tim të pamatura. Unë sola të razira në zemrën time dhe më keqa i zemrova të dy. Pasi burri im e nxori piktorin nga oborri, unë, ai përplasi derën e dhomës, son dhe bërtiti. Unë po iki, nuk mund të ta bëj këtë gjithçka është një marrëzi. Le të ndahemi e pastaj të shohim, tha ai dhe e dija që do të largohet përgjithmonë. Ai mori shpejt gjithçka në valinxhe dhe u largua. Prisja thirrjen e tij javën e ardhshme, por nuk ndodhi. Piktori përkundrazi telefononte çdo gjysmë ore, duke më lutur që të takoheshim dhe të bisedonim edhe një herë lidhjen tonë. Në atë heshtje të strishtuar dhe në pritje të kthimit të burrit, kuptova se kisha bërë diçka marrëzi dhe se piktori me të vërtet nuk do të thotë asgjë për mua. Për ta bërë më të lehtë këtë marrëzi për veten time, i paketova gjërat, u ktheva në shtëpi. Çfarë të ndodhi ty? Pyeti shoqja ime, sapo më pa. Isha shumë e raskapitur, sepse flija pak ato ditë. Më mundon të ndjenja e fajit, martesa ime po prishej, për shkak të pamatorisë sime. Mendimi për burrin më zemroj më shumë, se kaq, e dija se çfarë po kalonte dhe si ndihej. Nuk mund ta duroja faktin që ai ishte i pakënaqur për shkakun tim. Në vend që ti përgjigjesha, fillova të qaja dhe shoqja ime e kuptoi më një herë se diçka vërtet e shëmtuar kishte ndodhur. Ajo më përqafoi busisht duke dashur të më tregonte se si mund të mbështetesha tek ajo. E isha mirënjohëse për atë fakt, për misin e saj, sepse kisha nevoj për një fjalë të ngrohtë, misore tani. Shkuam për kafe dhe i tregova me detaje se çfarë kisha bërë. E pranova asaj dhe vetes se burri im është i vetmi burr që dua dhe do ta dua me gjithë zemër për pjesën tjetër të jetës ime. Pse nuk e thrisni? Ke fshehur gjithçka ndaj ende është rradha jote të hedhësh hapin e parë, ta kërkosh. Unë nuk mund ta bëj këtë. Kam frikë se do të më thotë se nuk dëshiron të më shoh më, thash me kokën ulur. Ti e di sa shumë të do dhe jam e sigur se do ta kuptoj, se do të të falë. Pak nga pak gjithçka do të harrohet dhe gjëra do të kthehen si kanë qenë dikur, më ngushtoi shoqja. Si të rivendosi besimin, si mund t'ja bëja një gjë të tillë, sikur ta ktheja kohën pas. Sinqerisht u pendova. Unë pushova së qari dhe fillova të mendoja se çfarë të bëja që historia jonë të ketë një fond më të bukur. E dija se duhet të bëja diçka për të shpëtuar martesën.
por nuk e dija se çfarë. Tash kisha kaluar mesnata dhe nuk më vinte të flija. Mezi prisja që mëngjezit t'i bija zilës dhe të përpiqesha të flisja me te. Në mëngjes u vesha, mora çelësat e makinës dhe dola. Me lot në sy u nisa drejt banesës së prindereve të burrit. E dija që ishte aty. Kur i rash zilës, ai hapi derën. U habita që në atë kohë nuk flinte dhe po më shikonte me habi. Sikur nuk munda të besonte që unë i bia zilës në atë kohë. Unë gjithashtu u befasova në mënyrë të pakëndshme nga pabja e tij. Bitë shijej se po vuante, mjekra ti ishte lën pas dore, syt i ishin fryr, dukej se një njeri që kishte humbur vullnetin për të jetuar. Unë me njëherë nisa të flasi, fliste vetë zemra, dhe në fund i thash se jeta ime pa ty nuk ka kuptim. Më fal të lutem për gjithçka që ke vuajtur për shkakun tim, i thash. Ai nuk tha asgjë dhe kisha frikë se do të më përplaste derën në fytyrë. Në vend të kësaj, ai bëri një hap drejt meje dhe vendosi buzët e tij mbi ballin tim. Tash të kam falur, tha buzësisht dhe më futi në shtëpi. Atë natë ne qëndruam bashkë dhe thjesht i buzëqeshja njëri tjetrit. Na zori gjumi në krahët e njëri tjetrit dhe nuk e përmend me piktorin. Dukej sikur kishim rënë dakord në heshtje që ta fshinim përgjithmonë atë epizod të shëmtuar nga jeta jonë. Unë dhe burri dolim të na kthehej jeta, lumturia që kishim deri në atë verë të pa këndshme. Tani e dija sa e lumtur isha për ta humbur gjithçka, por e di gjithashtu që e gjithë jeta ime është përpara nesh, se kam mjaftueshëm kohë për ta mbushur me dashurinë dhe vëmendjen time ditë pas dite për ta bindur se është i vetmi mashkull në jetën time dhe se do të ishte gabim i fundit që do jetë për mua. Shiques të nderuar, takohemi në emisionet e radhës, deri atëherë në ndiqni kanalin ton dhe nëse keni dëshirë, bëjeni subscribe se ju del me njëherë sapo ne botojmë emisionin e radhës. Sidoqoftë, shihemi së shpejti.